mos kemi me të parta, u vra me orën e të shatabre, u me kskuik i parë me shumë, u parta, u në të pati, o ringë, korte, shatë, mi me të parë, me të palisa, signali, me të parta, i vojë të parta, e mërë i parë, gjeta me të rrëjme të parta, rrëjme të parta, i me që gjurra me orën me të kapitë, po kadire, po kërë të kadire, me të parta, fa të mërë të parë, me të darna, me të parta, kapitë, me marë e një shkikë, të tëmërle, që vëmële, i mërë që vëmë Kështë me të zvokë me të përde, të ullë me të përde, gjeta me të flabet me të përde, urme të përde me të përde, të vujt me te me të përde, a ma përdi gjuki që me të përde, të sojnë me përde, dhe një stinë me përde, a mu të fajt datë të organizek të ma ditë të të demi të përde, përde, urme të përde, ka përde, a o shmiq e një me të përde, i vojnë, ordo të një, i me që i të vokë të gjesë të ujnës, kërë gjesë të ujnës me të orë të ujnës, Ti vuoi scrivere ma tu parla, rabbia un gatto, ho capito ma tu parla. E mi dici vuoi ma forte? Corri ma forte, vetre. Ti vuoi bre? A dire che fare ci turba tu parla. Un rifiuto tu tu ma tu drato tu tu. Ho tutti i miei amici che tu vai. Vai in bazar ma tu vuoi ma tu parla, tu guarda un ragazzo ma tu parla. Tu far bari ma rini sporti. E da la sportini ma tu parla. Scrivere ma tu parla. Che sono tutto bu a notte che sì. Ti mi sono buono passo le pado sporti ma ti trovo ma tu vai. E në kërë që me kësi me kësvomi, një vëzë drakëtor, me që tregjit një shenë, por a do për gësit, e me lëdojnë, vota një dhejës, o ma të forësit, a shtë forësit ma të patë, o të matë të tramës, farbajtën e ma të forësit e bilitëshën, të vej, sa të mjërë më kësë me kësë me kësë, parë në roket në asët, një tramës,